Përsëri me himarën e bukur, Enrico Gabaj, gazetari i Euronews Albania, i cili ka ndjekur nga afër zhvillimet atje në Lukov, lëviz gjatë gjithë kohës në përqendrat e votimit, është pozicionuar në një pikë të himarës për të na raportuar se si po ecën procesi votimit deri në këto momente. Në fakt, Enrico, me atë ditë që kemi mbrapa, unë nuk e di nëse ka mundje njëri të shkojë të votojë tani apo të shkojë në plazh, nuk e di, të fortë janë ata që votojnë. Dilema besoj është e fort, po kur duhet mendojnë që do të zgjedhin të parin e qytetit ose personin që do i drejtojnë në 3 vitet e ardhme ose deri në 2027, besoj ka një lloj bindje të tyre për t'u drejtuar kutive të votimit. E qartë, si është ecuria e procesit të votimit deri në këto momente? Duket se presë që të ketë një fluks të ulët votuesish normalisht. Në këto orar flas. E drejt, kjo që po thoni ju, qëndron me pa tjetër në të gjitha zonat në cilat, ose më sakt në gjitha qendrat e votimit që kemi pasur komunikim për gjatë kësaj periude, na kam bërë me dje se ka që një periudë qetësie, le themi, një situatë shumë e qetë, aty ku gjithë komisionerët në një farë mënyre kanë atë momentin e qetësis, pasi duke qënë se është piku i temperaturave, po të shikosh unë do të provoj dhe mendimin e operatorit për t'ju dhënë dhe një pamje të asaj çka është duke ndodhur dhe për të parë se si është i gjithë via bregdetare, ndërkohë që ne vjojmë dhe të flasim për zgjedhje, do t'ju lëmë me pamjet që ndoshta janë më të bukura, pa dyshim për të parë se si një pjesë e madhe, ndoshta jo vetëm qytetarë të bashkisë Himar apo të zonave përreth, por edhe të turistë sigurisht janë, të cilët kanë zgjedhur të kalojnë këto orë të drekës. Natyrisht një pjesë e madhe kanë votuar për gjatë orëve të para që kur janë hapur qendrat e votimit, një pjesë tjetër me gjasa do të shkojnë drejt të mbylljes, ashtu si që shpesh ka ndodhur në orën 18:30 deri në përfundim. Kemi dhe 4 orë deri në përfundim të kësaj ditë e votimit, të kësaj maratone edhe për Euronews Albania, ku sigurisht në fakt transmetimi do të vijojë dhe më pas në mbrëmje, por nga ajo çka bëhet me dje, pra se do të pritet më tej të ketë një numër, mund të themi, më të lartë të votuesve. Ajo që duhet përmendur është se nuk ka pasur incidente, nuk ka pasur probleme përveç asaj të cilin ne kemi raportuar në mënyrë të drejtë për drejtë në Euronews Albania, aty ku duhet të vinte përgjigja e kreut të KQZ zoti Celibashi për t'i dhënë një lloj ultimatumi, nëse mund të themi kështu, madje u duk si një lloj kërcënimi, nuk mund ta them kështu, që se cili do të mbaj përgjegjësi për veprimet brenda qendrave të votimit, megjithëse në ato momente ishte shumë e qetë. Një lloj paralajmërimi, pikërisht një lloj paralajmërimi për gjithë kryetarët e komisioneve, edhe pse duke në fakt e çuditshme realisht kur për gjatë gjithë zgjedhjeve është lejuar që mediat të shkojnë dhe të filmojnë, madje kur shkonim dhe ju tregonim rregulloren që ndoshta nuk e njihnin, dhe këtë themi me keqardhje, kryetarët e komisioneve apo komisionerët e tjerë pohonin se nuk dëshironin të dinin para kamerave. Shpresojmë që kjo gjë ka ngelur pas. Ne ashtu siç e kemi nisur vëzhgimin në Himar fshat, në Himar në qendër apo edhe në Lukov, do të jemi më pas edhe në zonën e Borshit, po aty për të parë se si vjen procesi i votimit, me shpresën se nuk do të ketë probleme, por tham që është një situatë, tashme e dim se sa delikate është çështja kur vjen puna tek bashkia e Himarës. Shiko, në orën 17 do të jemi pra bashkë, ti do jesh në Borsh. Ju kërkoj vetëm pak minuta, do të flasim pak për sport, Enrico, se e di që e ke pikën e dobët të nden paraqitja në Olimpiad. Luisa Gegas kualifikohet një shkurtimisht, një raportim telegrafik, si ishte paraqitja e Shqipërisë në këtë Olimpiad. Nuk do doja ta cilësoja dështuese, realisht flasin shifrat, flasin ato që ka ne i kemi dhënë dhe i kemi marrë kësaj Olimpiade. Deri më tani i kemi dhënë 5 sportistë të cilët kanë garuar në disiplinat e notit, atletikës dhe qitjes, nuk kemi kualifikuar në asnjërën prej tyre. Shpresat tona janë në 8, 9 dhe 10 gusht tek mundja, e cila është ajo disiplinë që ne jemi kualifikuar nëpërmjet normës, pra nëpërmjet kompeticioneve që na kanë garantuar ftesën për në lojrat olimpike. Siç tani më e dietë, krahas mundjes, shpresa jonë më e madhe për të siguruar një medalje ishte pikërisht atletika me Luisa Gegën, por dhe kjo e fundit, megjithëse pati një mërzitje të jashtëzakonshme, të saj një mërzitje madhe dhe një lloj zhgënjimi për arritjen në Olimpiadë,
rezultat, por duket se Shqipëria është shumë larg fitimit të medaljeve dhe ndoshta asaj çka ne shpresojmë, siç ju e përmendët pak të ecurit tonën, krahasim me Kosovën që ka arritur të sigurojë medalje dhe të zhvillojë performanca të jashtëzakonshme në total në paraqitjet e saj ishte treta nëse zgaboj në lojrat olimpike, kanë grumbulluar 5 medalje dhe kjo tregon pak dhe pikërisht në judo, në sportin që ata e kanë pikën më të fortë. Unë kam shpresat se mundja Mirela datën 8, 9 dhe 10, i ftoj gjithë ti ndjekin dhe ti mbështesin mund si tanë me shpresën se do të marrim një medalje. E qartë, për të qartësuar Kosovën, Distria Krasniqi fitoi medaljen në argjend kategorinë deri në 52 kg në judo, Laura Fazliu fitoi medaljen e bronz në debutimin e saj. Ishin atletet e fundit kosovare në fakt Hana Beiqi dhe Gresa Bakraça, dështuan dy sfidat e tyre në notë dhe në gare në 800 metra, megjithatë paraqitja e Kosovës ka qenë shumë e mirë vërtet. I rikthemi zgjedhjeve Enrico, në orën 17:02 do të jemi në lidhje direkte nga Borshi. Të falenderoj shumë me këtë pamje të bukur, me këtë aromë deti që na solle nga Himara.